Nuk jam kundër lidhjes, por për keq më mirë rri vetë. Fiks, unë jo vetëm këtë deklaratën këtu, po unë çdo ditë e tham, se më thojnë njerë, qyre ti me tona të mirat e ke ndreq jetën, pse nuk je me një lidhje? Me të thënë drejtën, kohëve të fundit, unë çka pi shof, ose çka po më ofrohen, nuk po ja vlen, besom. Ose po më vinë zgjedhjet e gabume. Qysh po mendojnë çka po të ofrohen? Çka po më ofrohen, do me thënë njerëz që po më vinë afër, nuk po ja vlen, do me Po thënë, ta, mund është me pas naj meny tonën që me ditë na çfarë po Nuk, lypti. Dëgjo, unë nuk kam kërkesa si femna që bëjnë filma, më kuptojnë? Unë gjithmonë kam kërkesa që unë muj m'ju përballu, kërkesa si çdo femën që i lyp me pas një jetë lumtur, dikon që më donë për tipin që e kam. Do me thonë, mos me pas interes, kaq. Po që to që api kërkoj? Valla ja pa fsharin, s'po me që Jo, pa në martuar. këtë deklaratën u tha dikun fjala keq. A ki pas keq në herë, a je djeg në Po jo tash unë, po krejt jemi djeg ti e unë e krejt, tash mos ma luni këtë të moral që që Virgjina, po si na djeg. Se po fol. Jo, ty s'po të tham, po në përgjithësi çdo Për të njeri është tjerët. djeg. Nuk është patjetër mu djeg prej lidhjes. njeri që s'u djeg kur thanës ka mundet mu pas çaj. djeg prej një shokut mirë që ti ki dhonë gjithçka edhe të ka dëshmuar. Ja, ta pas ka lypë në fund. Edhe, o jom djeg prej lidhjes, o jom djeg prej shoqënisë, o prej krejt njerëzve, për që ato jam distancu, jam shumë Jeta, jeta. A je vetëm momentalisht? Vetëm tash bash vet jo. Ma për të rest Çka i bjen kjo bash vet jo? Shiko, vetëm, nuk mundesh me qu vetë se çdo femën beqare, Vërtet. pa që kirat pak, bigji migji. Ella çaj bigji nuk le tani Që ajo s'po dhe thotë ndidhje për të rest pjef, mos E në mos. qitë faza je tu djega tu fladit. Vëlla, tu fladit, sa tu. E, po. Po, alo të e prit normalisht personin, më shko jeta që 40 vjet. Po shpresojmë që ki me gjetë person. Po, absolut, unë nuk vuj për me gjetë dikan, unë s'jam prej atyne të ti bëj 20 vjet martona, ti bëj fëmijët. Po ti Unë kum vetëm pas një jetë nuk tjetër. qenke vetëm, kështu që Ndëgjo, është o më okej. vjen dikush çfarë unë e kërkoj o rri beqare të njëjtën hiç se kam problem. Bravo. Se një jetë kjena, imagjino me qu jetën me dikan që nuk ta do shpirti, vëlla.